Dhe tani do të kalojmë në një tjetër marrëdhënie. Një marrëdhënie që është paksa e vështirë, sepse komunikimi është i vështirë. Është siç i themi ne, njëri afut gozhdës dhe tjetri patkojt. Gjini dhe Luzia! Kuzita! Dimra vungët! Unë ti pagusha gjitha! Makjato! Unë pagas sanduicha! Gjusën pice! Kuzita! Hej! E të qitë zotë i fajtë, e herderes! Musë më sërë! Luzi ka një thërsh! Qyqa! Ashtu, pa të sërojë, në? Për ne humit për dëja se ju ka hytë të agërliku më dhjuve. Kënoj kozetës pra se po hiki unë. Ajde, qëtur, ajde! Ajde, qitë zot i fart, ajde. Ajde, se ma kje suratin si me të pasraf gjithan tjeta me lirik canin ngrusht, ajde. Si! Ajde, ajde, qëtër. Si! Ua, ua, kë përmënde, lirik canin? Po, ti. Po, lirik canin ku ma gjenë, sepse shkoj i dorzojmë vetë si një drenushe pafajshme. Edhe jo vetëm Lori Kcanës, po gjithë kontarës tonë ku që zi, një ga një në ratë, edhe nuk e rruj hitë se om nona, para Shqipria! O, s'ke fajnë të jo, se ti e me Prishtinën e keqë. Si. Ti duhet kishtë e morë kontarja me vete, që t'kishin qita t'je më fush, e në t'jo torë që sërfe, t'kishin është e me sërfe, t'ikshin me vrapë të njoja, vish për të jeti, hajtër t'i si. Hajtër se këtë më apetë të të shërën bajsë, shumë këtë vitë për komi hal të modh, e ti që hal një kom, kanë hejtë bachin për i punë e po mikë truni. Mas, pasin hejtë bachin. Shkerë ti se të rëgullojë zini sa të vijë lullushin për shtetër ti. Aha, kur të vijë lullushin jëtë për shtetë, bachin më shbojë 150 vjeç. Hej, zoti modh, po hapë thujti mu për qamë këthirë se po mikë trunim kanë hejtë bachin nga puna, se kom dhe i 2000 lek shposht aty ta jo, gure që shetë paketa po mikë truni. Po pësherë, Kyqa! Po, për dëja ka nevoj për një zhenërim, imajji! A shumë? Po, për një t'i në thirë të! Wow, muchos gracias, kamerates! Po, shë ka Josefina ma shumë se tyre? Hiq, asë i gjoska! Po, ti e më e bugur se monumenti ka vajës, re! Si! Po, së ratë jëtë është ma i bugur se rruga kukës hasë! Si! Po! Pa najtë kam thirër ti, se duhet me dalë me botë dhe nuk zimër ti. Dëthush sigur t'ka hish e di Roma, sigur t'ka hish basin për i pune. E në dëthush atje, se ato dy burat, atje kefte amuim, Serbi nuk ishin Ismail që mali me Isa Buletinin, për ishte Salim Birisha me Bujar Nishanin, si shtu ke përthojnë. A shu, e? Po ti. E po ta dish i herë për gjithmonë që unë të zyrat atyre nuk shkoj, se i herë që kisha halë, ma përplasën derën surrat, shive si ma kanë po surratin si petull, nuk ju shkoj hiq. Je bukur, se kjo pazoshi, kjo i gjati dhe me prish, ato ekulibrat geopolitik. Kjo qa, ku e gjetër e shishëm ka një të bashën nga puna e zisa? Dhe e bashënër, po ku e gjeti, të është i si Birisha kishtë të ditlindjen. Si? Birisha. Zemra vogë. Ehe. U rritit të shi. Qa thu më bu? U bo në 70 vjesh. Lëri qap këndëshit. Lëri gishtin kokës se je adult të shti. A mojnë e fleshe ti. Qa thu më bu? Ha, të shti ke përdalë aty, ke për thëpshë aty. Kjo qa? Dhe nëmëcësh e një ramën që t'ka hejsh bashin për i pune. Unë të fënë, ti të thush më apë. Ashtu, e? Ashtu. Dhe, jo me hypa të tërë, orë, dresh, ujnë e komën, ujnë. Anë se ti hypi kësajt për burë. Vashdoj e, thuj. Birisha, zemra vogën, zogu vogën. Birisha, zemra vogën. Ashtu. Zogu vogën. Ashtu. Unë ti pagusha gjitha kafe, sanduic, ma bëj dhe i do pjera kisëm ka neq bashën nga puna. Gjëtështi, unë të fënë e në thike për të nëcu. Ashtu, e, mirë, hapa, ma thuj ti vetë. Vashdoj, Ue, më gju në traje, më në traje. Jam sot që këtu. E jam sot që këtu. Për të nëncu në emin temin partijës demokratike, ata është ka boshi. E që përë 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 përë. Dhe. Ue, përështë të tërë. Qa thu më burë? Dë thush, dë denoncoj Edi Ramën. Dë denoncoj Edi Ramën. Vashtë të vetë. Edi Ramën, që të të më gjedi mund. Atërë.
Jep sot që këtu, se do të nënsoj Edi Ramën, Sali Berishën, Bujar Nishanin, Ismail Qemalin, Bujar Qamilin, Molin, Jetin e në Muarra Mametin. O të shqip zotë të bësh! Se kanë hejtë basin nga puna! Hejtë aty, qëtë vetë pra të vetë!